Dhe shumë mirë që avokati së qaroj shumë gjëra që meritojnë për publikun të kenjë një vëmëndje. Ose, në më, më thënë, mua nuk më takon të flas, po uh, si një pjesë e një shoshërje që njifet me, me ishtë qifti më rëtëror, me, me mishtë e për bashkët, ajo që ne kemi didu gjithmonë, shë ata për një viti kanë vendosë të mos jenë më të bashkë. Të ndajnë... Ndrejt uh, aty. Të ndajnë uh, martesën aty me mirë kuptim. Dhe jo vetëm kaqë, por të jetë të sile shumë cili nga pipame civile për vajzën si do e risin, pra princi nuk ka pasur kur një pretendim të caktuar që të ngrej një pretendim gjysor për të marrë kujtë e starin. Po, jo. oh, e së qërë edhe avokati, ja? që e mira do ishte të qëndonë të më Tjetër, pavarësir se princi ka një pasuri të trashëguar jo shumë e madhe, po gjithë si për standardin e Shqipëri e mund të themi për të bërë një jetë komode. Ka vendosur me dëshirën e vetë që t'i ofroj një pasurit konsiderushme e Elias. Pra t'i abë nga vullneti vetë, në cila është pranuar dhe është nënshkruar kjo gjë. Dekor? Dhe kjo e përmëndi dhe avokati Shpari që... Qëpër pasurie? Po, avokati tha që bëtë fjallë për një apartament. Pra në një nga zonat përreth ku ndodhet uh, uh, vila mërëtërore, sot ku e tona i, pra ndërtimi ri që pëndodhë mrapa hotel dajtit, nuk është më, më sekret, ku princi ka një pjesë të rëshkimisë së pronës, a i përfiton një pjesë të si përfajgjës ndërtimit dhe aty ka vendosur që Elja të marrë një pjesë të konsiderushme. Po pra e ka dhënë Elias këta apartament. Po në kontratën që bëhet fjallë që e avokati, avokatit, cila është noterizuar, pra është pranuar. Pra imaginojë sa, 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 sa civile kanë gjën element. Ajo që ka do pasaj është komplet personale, që lidhet me, me mardhenjën aty. Dhe ma thënë, du të kuptojnë, princi është shumë qytetarë. Mm -hmm. Princi jo vetëm është i edukuar, por ka qenë ka pasur dhe një edukim të privilegjuar.